Për këto, për këto, që kisha mikën tem bafteri. Ha, Masaj puna rave kishim një parë Musa Jusuf e fkatin. Ene një tjetër Ymer Islami kishim që mliste poushkaj. Mliste poushkaj Ymeri. Pi hardon që kishim një farë Sinan Gazi. I sashtë Sinan Gazi, ashtë e kishte prezime. Pi Dërnave këtu kishim i katon Dërnave. Suleman Gjaferin kishim. Një ene një farë Ali Qanal. Kishim atë dy. Mësëne pi Presele kishim. Presele ka një katon. Pi Presele kishim e bënë një farë Hüseyin e qunin. E bënë, po babën nuk jeti. Ha. Mëse i kishim pi përbilë se ka që ke gjagje Kërqovës. Ka pi një farë Haqifi edhe Osman Gjemës. Haqifi Osman Gjemës ishte. Pa mësaj na maru një bajrak, një cocë aty, e Ismail Metalës, një bajrak këto, si banderë. Ajo coca na maru bajraku. Mësaj e u lidhën, mësaj kishim e në këto. I kurshave një farë mate Neshku, pasha e kishim atë, si pasha. Edhe në qëzim. E një kjerë kushavar, mësaj Nikolla Karja, ishte Pitogulja, Gjuqini Slonskës, edhe në qëzim. Blagjej Birinis ishte. Që si që krejë këto të tjerë kishim në shumë tjerë, po këto krenët këto. Ene, të dytën ditë të ligdente, të ditë si vinte ajo. U mblodhëm me të në Kosovë, kishte pagësa tjerat, një 5-6 vetë. E i sukulon askeri, o fetën postën, pam, pum, pam, pum, kishte konë, në ato postën në e fetën. Mësaj neve vë fetëm zjarrin me i përjashta me tullomba, ashtu e nuzëm atë shpejn, askeri e shpon morin, e në zgrypin aty në zallë. Si një granë ka ashtu për granë e morin, një vrarë një burizonin e vranët, aty tjerë të asqirë morën të poshtë hikën. E në nejtëm 12 ditë, 12 ditë nejtëm, breu qomë karta me se tive katoneve neve. U qomë karta që të bëhen të slim në atë të binë aty në Republikë. Merë po nuk linjë nga galarët, bejlerit nuk linjë nga galarët. Pa be, mësënë krye 12 ditëve erdhë Bafter Pashë. Me një 12.000 asqerë. Ene, në kini shko në Kursava që ka një mëleni kërste si sanë, kur do të hajpish për ke kuadra terma, pi atë në e fëti tapi. Ene në lëshoj asqerin e shtu për mali. Në lëshoj asqerin. Pam, bum, pam, bum, të pa e gjithë topa ashtu, be, mësa e në pikëto. Lëshon të agalarët, lëshon asqerë një 1000 vetë, në e presin odhën e që në malë. Në e presin odhën në malën të në zonë një se. Merë po, këto u vënon këto. U vënon këto odha qili që. Lëshohëm ne në njëri aty, odha qili që, e ne moja majtëm, për majës malit e në hikëm, Pitogulli e gjeti atje, në Meqin Kamen. E sukulon Pitogullin atje. Po bon hark, bon, bon një kumon, është më së ma për një vrah. I vrahanën e venoj çadrët Baftir Pasha, sa në lëmë të Kurshavës bën një pametnik atë, të lamët, mësa. Ah, Masa erdhën do agalar për përlepje, erdhën, me Baftir Pasha. Me era me ato agalarët në nejfni, Adem Aga, e një par Hasan Aga, i Topal Hoxhovcëve. Ato na nejfni ne, se ai e kishte emrin të gjigje gjithë Kurshavën e Pasha. Ah. Merë po të në lkun, të në lkun, ato hajnin, dilnin ke Pasha atë, Adem Aga, Hasan Aga, ato dilnin. Hajnin, dilnin aty. Bëhet, nuk bëhet, duhet në ca shpeja, ama pa në rjetë. Bash i pusu kuj duhet. Ca shpeja, e në e lanë. Kurshavën, si e lanë Kurshavën, mase i ranë, jak mase kishte 60.000 dhen Kurshava. Pa hajvanë, njënë, tjetën. E në ranë mileti mase të hajvanë krejt i morën Kurshavës. Si morën hajvanë, e në qonë nëpër katonet. Pa masanej, mas një vakti, erdh një par Bajram Curri, pi, pi, pi Gjakove, ishte një par Bajram Curri, ishte Miralaj. Po ka vnek si i sanë, këto nuk e di tur të Miralaj, thosh. Pa i ra katoneve Bajram Curri, në i mloth ata e ba. Dhene, hajvane, njënë, tjetër një mloth ketë. E, se një tekrar vada. Në në një kështë firasu, po që në va qonë dhenë vadanët, që me kushta vatë. Merë po neve, që ishim ato, ato hiku Nikola Karja, Gjuqini e ai Blazhe Birini që ato hikën, Neve të ajtë hikim me ato se kur s'na vinë të hesapi, se ne ishim në tinës, nuk na dinin këta. E në këto aty u shkojmë me se me miq, me ka, me atje, ne, u shkojmë me gjithë me shpaj. Atë që jam, e qashtu e bamë. Eh, vranë disa çorbagji, vranë. Ama Bashi Buzuku i vrau, e qeri jo. Bashi Buzuku i vrau. Do do makina njerëz vranë. Ah. Ai Mate pa, Mate Pasha shpëtoi. S'e në gjetën Mate Pasha. E në shpëtoi, me sa jerë ta fishani për sultan, sultan Hamitit e në. I lanë më. Dule. Nikola Karja nuk dul. E naj, Blazhe Pirinit nuk dul. Gjuqini nuk dul.